Por të në mandatet të deputetit të vëmë në Shqipëri, së mandatet të isë shumë në partimëndi që po për të objekti është ndryshim për plëtsim dhe vakancës se njoftuar në kundi Shqipëris. Tu të zvëndësot me një frasë, pjesa i pari që është në listën e që të ndjekin një praktik. Këtë të tema, konkret. Nuk është... Po, në rrasën konkret, pas dreqës e mandatën të deputetit, zotit një të zemë të lehen pashë. Ta hedhëm vëtë nuk ta. Atere, kush është dakord me propozimin e kolegës Sanderi? 4 vota aprov, 1 kundër, miratuar. Në objektin e vendimit, përmëndet i do heqëri një deputeti i kunat. Në këtë rast, do t'i strazimit. Edhe kryohet ajo përshqypja dhe i lëmë vënd në gjukimin tim në mënyrë krejtësisht të panevojshme dhe përfshim institucionit tonë në mënyrë krejtësisht të panevojshme në teori komploti naive, sepse normalisht nuk ka pëse të sfilloj zëndësimi nga zoti Strazimiri që është i nënti apo i sati është në listën e Partisë Demokratike, kur në fakt duhet të filloj nga zoti Lulzim Bashkë. Tashi, nëse i vendosti me emër, duhet të jemi korrekt. Unë jam përtejgjur emër dhe për të lëmë tjeshtë zëndësim vakancë dhe do të bëjt dhe tekstin këtu, për të votuar pastaj, nëse do të konsideruat nga kolektemi, dhe jam të pjesa e objektit, për dhënjën e mandatit të deputetit, të kuvendit Shqipëris, kandidatit listës shumë e mërë partiz demokratike, Qarku Tiran, për plotësimin e vakancave, pas janë 11, nga lista shumë e mërë e subjektit partia demokratike Qarku Tiran. Po bëjtë të propozim tani, pasi në gjitha raset që kaluam, ishte vetëm një vakancë.